Policia greke nuk u ka lejuar udhëtimin drejt Greqisë dhjetra shtetasve shqiptar. Lajmi bëhet i ditur nga burime zyrtare të policisë kufitare në Gjirokastër ku pranohet se policia greke ka kthyer pa procedurë në 12 orët e fundit 60 shtetas shqiptar ndërsa me procedurë 10 të tjerë, ndërsa në realitet ky numër është 2 fish. Vetë personave që nuk ju është mundësuar kalimi për në Greqi, shprehen të revoltuar për mënyrën se si është vepruar nga ana e policisë greke. Mi mor biletat në Tiran duke na premtu se dhe të nxerim me garant, kur vjen tu edhe duke në tion, polishton, ka që du të mor lek, dor, kesh, ose për ndryshë asat nuk ke garanci. Se çfarë garanci, na lek me vete, biletat e premme, me dokumenta shumë të rregull, me pasaport bëjmë i drike dhe kur vje puna edhe polishton i kanë kthy njerëzit. Ma kthyen. Se? Kot. Çfarë shpjegimi të dhe? Asin gje, thëmë brap. I kishe dokumentacionet të gjitha me vete? Me pasaport, do vete për qef, në Athin. Pëm brap. Ça të bëjmë? Me garanci me gjitha, na ka kohë prit për 24 orë, prit këtu s'ka. Ça të bëhet? Për gjatë ditëve të fundit, policia greke në Kakavi ka kthyer intensivisht prapa 10 qytetarë shqiptar, të cilët ndonë se kanë qenë të pajisur me vlera monetare të mjaftueshme për ditët e qëndrimit në Greqi, nuk u është lejuar kalimi për në vendin fqinj. Nga ana e tyre autoritetet shqiptare të Kakavijës kanë kontaktuar me ato helene për të zgjidhur situatën e krijuar, por deri në orët e mbasdites së të dielës, gjendja ka qenë tërësisht kaotike ku nga 26 autobus të linjave Tirana-Athin, në pothuajse gjysmat e tyre, udhëtarëve u është ndaluar kalimi për në Greqi.